Dhjetra të rinj që jetojnë në qytete të ndryshme të Shqipërisë dhe që kanë fituar të drejtën e studimit për arsimin e lartë në kryeqytet, nuk kanë informacion se kur nis regjistrimi në godinat shtetërore. Shumica e studentëve të rrethëve zgjedhin bujtinat si vend strehimi për shkak të afërsisë me fakultetet përkatëse. Por edhe pse kemi hyrë në muajin tetor, kur nisur nga praktika e viteve të tjera regjistrimet duhet të kishin filluar, studentët që trokasin në dyert e drejtorisë së qytetit studenti nuk marrin asnjë përgjigje të saktë. Ata dalin nga zyra pa marrë një datë të caktuar. Të pyetur nga televizioni Skan, ata shprehen se përgjigja e drejtorisë është se do të informohen nga mediat. Në fakt, kur do nisin regjistrimet? Po, do dalin mediat, kur do të nxjerrin mas njoftimes televizorit. Pra, nuk ju thanë nëse ka një datë kur do të nisin regjistrimet? Jo, s'na kanë thënë për datë. Na sqaron shumë mirë. Po, lidhur me tarifën, e dini sa do paguani? Tarifën, nëse din për tarifën. Nuk e din për tarifën, për momentin. Kur do ta merrni vesh? Për 2-3 ditë. Do vini prapë këtu? Po. Ju jeni nga? Rrogozhina. Po jam nga Saranda, kam marrë të informohem për strehimin e vajzës në konvikt shtetëror. Është në vit parë, shkova tek sekretaria aty dhe më ka sqaruar në mënyrë të shkëlqyer. Si ju sqaroi? Po, më sqaroi që këto regjistrime nuk kanë filluar akoma, do të dalin në këto mjetet e medias, që janë këto gazeta, televizione, dhe në atë moment neve do vim, mua më dha numrin e godinës, që është fakulteti shkencave të natyrës, dhe do shkoj atje me ato plikon që ka saktuar shteti dhe kaq. Pra, ju do vini, në qofse nuk dalin në media njoftimet, se kur do fillojnë regjistrimet? Atëherë e di Allahu. Pra do vini edhe një nga Saranda për të sqaruar? Po patjetër do vi, se çfarë të bëj unë? Kjo mënyrë informacioni është edhe me gojë, edhe me shkrim dhe me televizor dhe me çfarë them, nuk di se çfarë them. Po për tarifën jeni të informuar? Po. 450.000. Si ju duket? 5.000 lekë. Po e mirë. Po e mirë se kushtet ekonomike të Shqipërisë janë të tilla që është e mirë. Është e mirë, çfarë të them? Vjet tarifa ka qenë 420. Keni ndonjë opinion? Nuk mund të them ndonjë gjë se nuk jam ekonomist, jam infermier. Po godinat i keni parë? Jo, nuk e kam parë. Nuk e kam parë se është hera e parë që vi këtu. Po. Po kushtet i keni parë? Jo, nuk i kam parë. Nuk them gjë për kushtet se posti i pash nuk flas dot në mënyrë abstrakte. Mendoni që duhet kishte një njoftim më të mirë, pra ju kishte caktuar një datë se kur do të fillojnë regjistrimet nga ana e drejtorisë? Njoftimi duhet të ishte e bërë. Shtetet moderne e bëjnë shumë kohë më para dhe me të gjitha mjetet e mundshme të informimit. Pse të viu me këmbë nga poli jugut edhe këtu? Më kupton? S'kan filluar akoma regjistrimet tonë. Ju dhani informacion se kur fillon? Po, po. Jo, të saktë jo për datën e fillimit. Ju nga vini? Ju faleminderit nga Mallakastra. Çfarë ju tha? Nuk bën regjistrimet sot, e kanë lënë nga shteti për më vonë. Për kur? Nuk na than datë. Tan shikoni në televizion dhe po ashtu atë në interesoni prapë. Ju nga vini? Nga Fieri. Pra keni ardhur Kastile nga Fieri për të pyetur për regjistrimin? Po, Kastile, për regjistrimin. Dhe çfarë do bëni? Do vini sërish? Çfarë do bëni? Do kthehemi në shtëpi, do vim prapë kur të gjejmë lajmet. Po tarifa sa është? Nuk na than për tarifën. S'është përcaktuar as tarifa? Jo. Nuk na than gjë. Ju çfarë studioni? Unë për biologji. S'ka kur dalin data të regjistrimit, s'kan dalë datat akoma. Ju nga vini? Nga Fieri. Për vajzën apo djalin? Vajzë, vajzë. Çfarë do bëni? Do presim dalin data, çfarë do bëjmë? Do vini sërish në Tiranë? Do vim prapë në Tiranë. Dy herë kemi ardhur. Po për tarifën ju tha? Jo, s'na thanë gjë. Nuk e dini ende? Jo, nuk e di. Jo, jam viti 5, s'ka asnjë informacion. Motrën kisha viti parë që të pyesja për to, po nuk për momentin s'ka asnjë informacion. Çfarë thanë? Do dalin më vonë. Ju nga jeni? Nga Kuksi. Po për tarifën? Për tarifën 450. Nuk e di. Televizioni Skan ka këmbgulur për të siguruar një prononcim të drejtoreshës Anila Sheho. Lidhur me afatet e regjistrimit, tarifat dhe nëse godinat janë gati që të presin studentat. Por përgjigja ka qenë negative. Kërkuam sqarim pranë drejtorisë së qytetit Studentët Tiranë për afatet e regjistrimit të studentëve në godina dhe për tarifat përkatëse. Dhe pas shumë tentativash, drejtoria na ktheu një përgjigje zyrtare me shkrim ku thuhet se regjistrimi për studentët e vitit të dytë e sipër fillon në datën 4 deri në 10 tetor.
ndërsa regjistrimi për studentët e vitit të parë fillon në datën 9 tetor e në vazhdim. Sipas njoftimit zyrtar të dhënë nga drejtoria e qytetit studenti, të rinj që duan të regjistrohen në bujtina, duhet të kenë me vete kartën e identitetit, tre fotografi, vërtetim nga fakulteti ku ndjekin studimet, ose fotokopje të regjistrimit online në fakultetet përkatëse, si dhe mandat pagesën. Këtë vit akademik 2013-2014, ndryshe nga një vit më parë, tarifa për të bërë banori godinave të qytetit studenti është më e kripur. Studentët duhet të paguajnë 45.000 lek për 9 muaj qëndrimi në bujtina. Krahasuar me një vit më parë, ku tarifa ishte 42.000 lek, ka pësuar një rritje për 3.000 lekësh. Pra një studenti i bie të paguaj 5.000 lek në muaj për një dhomë ku do të sistemohen 3-4 persona. Kjo shumë është e barabartë me një shtëpi me qira që mund të sigurosh në krye qytet, po me kaq persona. Ndërkohë që nga kontaktet me kujdestarët e bujtinave, bëhet me dije se dhomat janë rregulluar dhe janë gati për të pritur studentët. E vetmja gjë që pritet është nisja e regjistrimeve dhe motej sistemimi i tyre. Pagesa e tarifës mund të bëhet pranë bankave të përcaktuara në filialet e tyre në rrethe. Po pranë këtyre bankave, studentët do të pajisen edhe me numrin e dhomës që do të strehohen.